Ja, këtu kom jau të regu një lajmë shumë të hidhur që ka ndodhur në njërën prej gjamive në New Jersey, Amerikë, ku besimtarët aty ishin duke e falër, bashkë me hugjin, aty ndodhë diçka shumë e tmeshme. Ja, këtu e në duke e po videon ku besimtarët janë duke u falër, dhe në që se shikoni atë lartë në të mojti, në duke e po një person që e ka me një kapil të bardh aty. Ai personi po shtirët po bën kinë son është duke u falër. Momenti kur besimtarët ulen e nxerr thikën që e ka fshi, edhe shkën të hugja edhe e thirë me thikë. Këtu është momenti ku ai e ka therur. Mirë po pas atë momenti, ky i panjohur tenton të ikë nga xhamia, mirë po ato besimtarët aty që ishin në xhami e kapin dhe mas dikur jenë zonë aty dhe pastaj e rrohin atë shumë dhe pastaj vjen policia dhe e arrestojnë.